Nuk ju drejtua fare ju dhe ju e konsumuat replikën për financimin, për financimet ruse dhe replikë për të njëjtën gjë, nuk mund të merrni fjalën dy herë. E konsumuat fjalën. Ju lutem, zoti Spao, ka kërkuar të ndërhyjë ministri arsimit dhe sigurisht jam detyruar t'ia fjalë ministres. E nderuar drejtuese e seancës, të nderuar koleg, e kërkova fjalën për të kthyer përgjigje për disa nga shqetësimet e kolegëve të opozitës dhe doja ta nisja me shqetësimin e ngritur nga zonja Bakiu në lidhje me mbylljen e kolegjit turk Mehmet Akif. Në fakt do doja që zonja të ishte në sallë sepse erdhi, lexoi fjalimin, u kthye, mori çantën, iku, mendova që ngriti një shqetësim konkret dhe donte përgjigje. Kështu që mirë do ishte të ishte në sallë, sepse mendova që e kishte seriozisht. Por e kuptova që nuk e kishte seriozisht që kur nuk ishte lexuar relacionin, sepse erdhi tha që vendimi nuk ka argumenta. Në fakt nuk i ka vendimi argumentat, të gjithë argumentat ligjori ka relacioni që shoqëron vendimin e Këshillit Ministrave. Kështu që edhe në përgjigje të zonjës, po edhe për ju, jam e detyruar t'jap disa shpjegime. Me njerë pas miratimit të vendimit Këshillit Ministrave, në fakt unë kam argumentuar në një reagim të gjitha arsyet, por nuk kam folur shpesh në media, sepse kjo është një çështje ligjore, administrative, është një çështje teknike dhe nuk duhet marri për masa politike. Por pas gjitha tyre që lexova edhe dëgjova, edhe pas reagimit tuaj, po e shfrytëzoj këtë seancë për të dhënë dhe më shumë shpjegime. Së pari për nxënësit, familjet e tyre dhe mësuesit e shkollës, por edhe për opinionin publik. Sepse në fakt, të vetmit që i mirë kuptoj në gjithë këtë histori, janë pikrisht nxënësit e shkollës dhe familjet e tyre, që me siguri janë familiarizuar në një mjedis të caktuar dhe e kanë të vështirë tani që të lëvizin drejt një shkolle tjetër. Por, që në fillim dua t'i garantoj të gjithë nxënësit dhe familjet e tyre, prindrit e tyre, që ne po bëjmë maksimumin dhe do t'i ofrojmë të gjitha mundësit për t'i akomoduar dhe përshtatur ata në shkollat të tjera, qoftë pranë vendbanimit të tyre, apo si pas preferencave që kanë. Po punojmë maksimalisht në këtë drejtim, bashkë me zyrën arsimore, po dhe me familjet, me prindrit, me nxënësit. Ndërko, ata që nuk i mirë kuptoj as pak, janë ata politikanë që duan të bëjmë protagonizëm, dhe që bëjnë ekspertin në çdo fush, dhe pa lexuar fare as faktet, as arsyet, as ligjin, as gjë, japin verdiktin, si që bëri dhe zonja, pak më parë. Gjithçka në shërbim vetëm të interesave të tyre, personale, të vogla, apo partijake. E gjithë historia është çështje e zbatimit të ligjit. Një institucion, në këtë rast institucion privat, ka shkelur ligjin, ka shitur godinën për arsye fitimi dhe i ka marrë nxënësit në fillim të vitit shkollor, i ka dërguar në një godinë tjetër, pa marrë certifikimin nga Ministria e Arsimit që godina plotëson standardet për nxënësit, pa bërë asnjë verifikim, asgjë tjetër. Ku në cilin vend të botës mund të ndodhë kjo, që një institucion, aq më tepër arsimor, kur bëhet fjalë për fëmijët tanë, shet godinën për qëllimet veta, shumë mirë bën, kanë të drejtën e tyre, por jo t'i dërgojnë fëmijët në një godinë tjetër pa bërë verifikimet institucionet përkatëse dhe pa plotësuar standardet. Tani kjo është ajo që ka ndodhur dhe për këtë shkelje ligji, për sëri ligji parashikon heqen e licencës. Tani si mund të ankoheni ju që ministria apo qeveria po zbaton ligjin? Se këtë po thoni ju, pse po zbatoni ligjin? Si mund të ankoheni ju? Si mund t'i dilni ju në mbrojtje shkelzve të ligjit? E për më tepër, kur është fjala për fëmijët, detyra jon primare është t'i inkurajojmë të gjitha institucionet, të gjithë qytetarët të zbatojnë ligjin, jo të bëjnë të kundërtën. Pra është detyrim i yni që bëjmë ligjin rreth të parë, që të inkurajojmë njerëzit të respektojnë ligjin. Këtë procedurë dhe vendim si ky ne kemi marrë dhe më parë. Në çdo rast kur shkelet ligji, vepron ligji.
Para pak muajsh kemi mbyllur një institucion arsimor në Fier përsëri për të njëjtën arsye, sepse ka shkelur ligji dhe u respektua ligji. Tani pse nuk reaguat ju atëherë? Sot nuk dëgjova asnjë nga ju. Apo sa atje nuk dua të mendoj që ju nuk reaguat sa atje ishin njerëz të thjeshtë, familje të thjeshta dhe kurse këtu njerëzit janë më të rëndësishëm, janë biznesmen. Si është e mundur? Si është e mundur? Është një institucion privat, cili do qoftë pronari, shqiptar, turk, grek, çfarë do qoftë, nuk ka rëndësi ligji. Të gjithë jemi të barabartë përpara ligjit. Të gjithë duhet ta zbatojmë ligjin në mënyrë të barabartë dhe ta respektojmë në mënyrë të barabartë. Përpara ligjit jemi të barabartë. Unë kam marrë mesazhe në fakt edhe nga ish nxënës të shkollës, madje mesazhe thonin si e mbyllët shkollën, na fshit historinë. Natyrisht ata mund të kenë kujtime të bukura, nuk e vë fare në dyshim, po e di çfarë më kujtuan në fakt shkolla ime. Unë e kam bërë shkollën 8 vjeçare në atë kohë, në mes lagjes Kala ka qenë shkolla Konstantin Kristoforidhi. Pas viteve 90 i doli pronari shkollës dhe në zbatim të ligjit shkolla sot nuk ekziston më. Godina prona ju dha pronari. Ne nuk protestuam dhe mua nuk më vjen keq. Në atë shkollë kam studiuar unë, kanë studiuar pasardhës të familjes Shuteriqi, Kristoforidhi, Todri, të gjithë. Nuk protestuam, nuk dolëm, ne pse na e mbyllët shkollën. Shkolla u mbyll sepse u respektua ligji. Pra, dhe njëherë, e solla si shembull sepse më kujtua mesazhe pafund që thoni si na e mbyllët shkollën, na mbyllët historinë, na fshit historinë. Kam patur shumë mesazhe të tilla. Është vetëm çështje e respektimit të barabart të ligjit nga të gjithë, kushdo qoftë. Dhe në fund dy fjalë për pronarët e shkollës. Keqardhje që jashtë kamerave apo në zyrat e ministrisë e pranojnë që kanë shkelur ligjin, por kërkojnë si mund t'i japim zgjidhje. Ndërsa kur dalin në media, hiqen si viktima, duke përdorur dhe fëmijët dhe justifikojnë shkeljen e ligjit për para prindërve, për para nëzënzve, sigurisht që kanë detyrime, për para nëzënzve që i lanë në mes të rrugës. Por që unë e përsëris dhe njëherë që ne për nëzënzit dhe për familjet e tyre do të bëjmë maksimumin që ti akomodojmë në shkollat më të përshtatshme e përsëris dhe njëherë qoftë pranë vendbanimit të tyre apo në shkollat që ata preferojnë. Dhe tani, dy fjalë për shqetësimet e tjera që ngritën kolegët, kolegu deputet Sajmir Koreshi dhe kolegu Sula. Në lidhje me shkollën në Peqin, i kam të gjitha informacionet, është fjala për shkollën e Shezës, e cila ka 116 nxënës, të cilët janë transferuar në shkollën e Pekishtit, e cila ka 83 nxënës. Në bashkëpunim me bashkinë e qytetit, janë marrë të gjitha masat që nxënësve të garantohet transporti, të rimbursohet transporti, shkolla është vetëm 3 deri në 4 kilometra larg dhe mësimi po zhvillohet normalisht sepse shkolla e re i ka kapacitetet e plota. Ky është informacioni që unë kam, të cilin do ta verifikoj dhe një herë, patjetër, por ne në komunikim me bashkitë, sepse ju duhet ta dini që kanë dhe bashkitë kompetencat e tyre në lidhje me administrimin e infrastrukturës shkollore, koordinojmë në çdo rast për të gjetur zgjidhjen më të mirë, që dhe nxënësit të jenë të sigurt, t'i garantohet atyre jeta dhe shëndeti, dhe ndërkohë t'i garantojmë transportin, autobusin, koston, rimbursimin e biletës e të tjerë. E njëjta gjë dhe për rastin e shkollës në Golem. Nxënësit janë transferuar në shkollën Irakli Bozo, edhe këtu distanca është vetëm 3, më falë, në shkollën Jani Nushi. Pra nga shkolla Irakli Bozo janë transferuar drejt shkollës Jani Nushi, e cila është vetëm 3 km larg. Është koordinuar edhe orari në orën 11:30, nëse po dhe kolegu Koreshi më drejtoi pyetje dhe tani nuk e shoh aty. Në orën 11:30
transferohen me autobus klasa nga e para në të pestën, më pas në 11:45 klasa nga e gjashta në të nëntën, mësimi fillon në 12:30, pra e kemi informacionin të plot, i kemi marrë të gjitha masat në koordinim me bashkit, në koordinim me zyren arsimore dhe në koordinim me familjet dhe me vetë nëzënsit. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre, përpara se sa t'u jap fjalën disa kolegëve deputet, ju kujtoj edhe një herë nenin 49 të procedurës. Për çështjet e procedurës, fjala jepet më një herë. Janë çështjet e procedurës